Policia zbardh dhe identifikon autorët e ngjarjes së ndodhur ditën e djeshme në lagje numër 17 në qytetin e Durrësit. Janë shpallur në kërkim dy shtetas të dyshuar për veprat penale, prodhimi dhe mbajtja pa leje e armëve luftarake dhe municionit dhe prishja e qetësisë publike. Specialistët për hetimin e krimeve kanë bërë identifikimin dhe shpallje në kërkim të shtetasve EH 33 vjeç dhe SHG 21 vjeç banues në lagjën nëmër 8 në durës, pasi dyshohet se këta dy shtetas gjatë një konflikti me njëri tjetrin për motive të dobëta, kanë qëluar me armë zjari duke i shkaktuar dëmtime mjetit në pronësit të shtetasit, a jo 53 vjeqë të cilin e kishte të parkuar aty. Gjatë kontrolit në banesën e shtetasit SHG, policia e gjeti dhe sekuestrojnë në cilësin e provës materiale disa fishek. Policia po vazhdojnë punën intensive për kapjene personave të shpallur në kërkim, si dhe gjetjene armës së zjarit.